Presidenti Gjorgji Ivanov njoftoi se nuk do ta mbështesë dhe nuk do ta nënshkruaj marrëveshjen me Greqinë për emrin. Ai shtoi se kjo marrëveshje është e dëmshme dhe e keqe për vendin dhe historinë 73 vjeçare. Presidenti tha se procesi i negociatave ka qenë jo transparent, kurse qeveria nuk ka pasur guxim për të bashkëpunuar me aktorët tjerë në vend. Bashkimi Evropian dhe NATO nuk mund të jenë alibi për një marrëveshje të keqe, tha Ivanov. Si përfundim, ai bëri thirrje gjithë popullit Maqedonas, kudo që ndodhet të mos friksohen, sepse ai nuk do të bie pre asnjë kërcënimi apo shtypje që të tërhiqet nga qëndrimi i tij. Në konferencën për shtyp për mediat në Moskë pas takimit me ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov, kreu i diplomacisë greke Nikos Kotsias në pyetjen e gazetarëve u përgjigje duke përdorur emrin e ri të dakorduar Maqedonia Veriore. Nikos Kotsias tha se në rajon ekziston një kulturë ku qytetarët dëshirojnë të krijojnë zënka për emrat. Politika e jashtme e qeverisë tonë është aktive, demokratike dhe shumë dimensionale. Në këto suaza e zgjodhëm kontestin që zyrtarisht ekziston më shumë se 25 vite, ndërsa realisht së paku 70 vite, të ndërpritet kontesti i emrit me Maqedoninë Veriore. Është pjesë e kulturës së rajonit të ketë zënka për emrat, ekziston edhe çështja e irredentizmit, gjë të cilën e zgjodhëm me këtë marrëveshje, u shpreh Kotsias.